Analisti mentor Kikia komenton protestat e opozitës poshtë banesës së Berishës. Analisti mentor Kikia tha në një studio televizive se protestat për të cilat flasin deputetët apo antarët e rithemelimit janë të kurur në një qok pasditeje, tek shtëpia e kryetarit të Partisë Demokratike. Duke vijuar më tej, Kikia theksoi se kur dolën protestuan fermerët, deputetët umblodhën tek rrugica e salës, duke shtuar se kjo nuk është alternative besueshme politike. Ajo që ndodhi nuk ishte e papritur, ndërkohë që marrëveshja në Itali ishte në proces diskutimi. Gjykata kushtetuese priti një verdikt. Nëse do e kishte rëzuar Parlamenti italian marrëveshjen për emigrantët, s'është çudi që do e bënte dhe gjykata kushtetuese. Kur u formalizua në Itali, gjykata jonë s'donte të merrte përsipër të ishte ajo bariera e kësaj historie. Protesta për të cilën flasin jashtë Parlamentit është të kurur në qok. Pazite tek shtëpia e kryetarit të PD-s, si mund të rëzohet një qeveri apo si mund të vijë një parti në pushtet. Rama mund të ikë nga pushteti duke dhënë dorëheqjen, por që s'ka gjasa duke vdekur dhe duke emenduar me votë. Si mund ta mundësh duke prodhuar një alternativë politike dhe qeverisës së të besueshme? A është alternativa thjesht mbledhjet tek rrugica e salës për të shprehur një solidaritet me kryetarin e partisë dhe pas kësaj rutine çdo qytetar pyet ku është interesi im tek kjo rrugicë? Kur dolën, protestuan fermerët, deputetët umblodhën te rrugica e salës. Tha Kikia.